Makina e prokurorit të Gjirokastrës Arjan Muça u hodh në erë pas ditën e kësaj të njëjtë. Ngjarja ndodhi në zonën e komunës së Parisit në brendësi të parkingut të një qendre tregtare. Efektiv të policisë dhe forcave gjeniere mbërritën në zonë, ndërsa fatmirësisht nga shpërthimi nuk pati asnjë person të lënduar, por vetëm dëme materiale. Drejtori i policisë së Tiranës, Rebani Jaupaj, tha se makina për i dy vite shparkoi në të njëjtin vend pa probleme. Nuk ka të dëmtime në njerëz, nuk ka dëmtime të mjeteve të tjera, nuk ka shpërthim të automjetit dhe si rezultat i shpërthimit të ketë dëmtime në automjetet e tjera ngjitur. Është një shpërthim që ka ndodhur në parakolpin e këtij mjeti, por ka dëmtime në motor dhe në pjesën e përparme të automjetit. Hetuesit priten të marrin në pyetje prokurorin dhe bashkëshortin e tij Gentiana Muça, e cila është gjyqtare në gjykatën administrative të apelit në Tiranë. Dyshohet se tritoli është vendosur për shkak të detyrës, por ende nuk dihet nëse lënda eksplozive është vendosur për prokurorin apo për bashkëshortin e tij, pasi makina tip Benz përdorej dhe prej saj. Kontrollet e policisë janë përqendruar te rruga 5 Maji dhe në zonën e Freskut, aty ku dhe dyshohet se është larguar autori. Arjan Muça ka qenë prokurori i çështjes së Gërdecit e disa vite më parë ka ushtruar funksionin e oficerit gjyqësor në gjykatën e krimeve të rënda. Aktualisht ai është inspektor në Këshillin e Lartë të Prokurorisë.